për të ridimensionuar të gjithë angazhimin, veprimin ton politik, në luftën parlamentare, në debatin parlamentar, në diskutimin parlamentar, dhe alternuar kjo naturisht edhe me veprimtarit masive. Grupi gjithashtu mbështeti plotësisht qëndrimin e mbajtur nga Kryesia e Lëvizjes Socialiste për Integrim, për organizimin e protestës madhe të 27 janarit, dhe është tërsisht i angazhuar për të sjell në këtë protest, jo vetëm revoltën qytetare, por edhe shqetësimin qytetar, dhe do të rrisë presionin mbi papërgjegjshmërinë e qeverisë, në mënyrë që viti 2018 të jetë viti i realizimit, i implementimit, i zbatimit të reformës në drejtësi, si një kusht i rëndësishëm, jo thjesht në kuadër të procesit të integrimit evropian të vendit, por si një kusht i rëndësishëm për të kthyer, për të vendosur, për të instaluar dhe konsoliduar legitimitetin, kushtetutshmërinë dhe integritetin kushtetues të institucioneve ligjzbatuese, të institucioneve drejtësisë dhe të gjitha institucioneve të këtij vendi.